Y por tatuaje, edhe ajo, është puna ime me të dyja tatuazhet, me të dy krahat me tatuazhet dhe vesh Misha. Kush Unë i me ka, Mishën kush tani i zëmë ka? duhet ketë më shumë personazhe me tatuazhe, ne kemi Jacqueline, u 3, 4, 5. shkëpute. Sokol Balla. Sokol Balla, po. Sokol Balla. Sokol Balla e ka të dy krahat, të dy të mbushura me tatuazhe dhe ai është një personazh shumë interesant, por po thoja që mendoj që në televizionet shqiptare duhet të ketë më shumë personazhe artistike të ndryshme. Pra jo homogjene, që vishen njësoj, që duken njësoj, që i kanë flokët njësoj, po të ketë pak më shumë diversitet, se është televizion. Pra pretendohet që ka njerëz me ego, që e pëlqejnë artin, që e pëlqejnë kulturën, që e pëlqejnë të shfaqen, që e pëlqejnë të jenë individualist dhe ta zhvillojnë individualitetin e tyre, të jenë ndryshën nga të tjerët. Te mund. Por se ishte kjo mbyllja ishte the mu. Ishte kjo mendimi im është. Me gjithë atë, e ke fjalën se është bërë, është bërë një debat shumë i, u bë një debat në fakt shumë i gjatë edhe në media, meqë po në media, në rrjetet sociale u bë për shkak të një prezantuese në Mosgaboj që jepte lajmet, një speaker lajmesh në Zelandën e Re ose në Australi, një vend që kishte në ndër fytyrë. këto vendet, po, që kishte në pjesën lindore, e cila e kishte në fytyrë tatuazhin. Dhe u komentua shumë nëse duhet një speaker për shembull e lajmeve apo një speaker një profil i tillë, që gjithmonë është komentuar si më klasik, a duhet të ketë një tatuazh në një zonë të shfaqur? Ajo e ka për kulturë, besojmë. Ato ajo ishte një nga një prej fiseve, edhe kishte vendosur një simbolik. Po. Në qofë se unë mendoj, në qofë se ajo bën punën e saj shumë në rregull dhe jep informacion shumë të saktë, pse jo mos ketë një tatu? Ke gazetar moderatori që moderatori që ta thon këtë lloj shqetësimi që nuk ju lejohet ose nuk duhet ju duket. Ai ka bërë. Por e mbulon. Vesh këmishë.